Procesi zgjedhor po shkon shumë mirë në gjithë vendin. Dalja është e kënaqshme. Deri në ora 15 kemi rreth 570.000 qytetarë që kanë votuar. Kanë mbetë vetëm 3 orë, më pak se 3 orë. Po ashtu kam kënaqësinë t'ju ftoj të gjithëve ta shfrytëzoni drejtën e votës, ju që s'keni votuar, të gjithë qytetarët e vendit, vëllezër e motra që keni ardhur nga Mërgimi, edhe juve votuese zonja, veçanërisht për votuesit e kam një ftesë që dalin me votu, ta përfaqësoni veten te kutia e votimit e nesër edhe në emisione, që zëri juaj të ndëgjohet. Nuk kemi ndonjë paragjysi të lajmëruar ose ndonjë shqetësim, pra jemi të kënaqur me daljen. Dim se ka pas ndërprerje të energjisë elektrike. Ajo gjë që na shqetëson nëse ndërprerjet ndodhin tani kur erësohet, shpresojmë që edhe i bëj thirrje Kerçit të gjitha institucionet që të bëjnë kujdes pra që të mos ndërprerje të rryma deri kur mbyllet procesi i votimit, e po ashtu edhe gjatë numërimit pra që të mos prishet ky proces zgjedhor. Falenderoj pra të gjithë pjesëmarrësit në proces zgjedhor edhe i uroj Kosovës këto zgjedhje kaq të mira.